الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Falenderimet, lavdrimet, adhurimet, hamdi qoftë vetëm Allahut Azza wa Jall, ndërsa salavatet dhe selamet të përzemërta i dërgojmë shëllëtirës tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allah na bëj prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën fillimisht e përkujtoja veten time, pastaj inshallah taala do që përkujtoj edhe juve, ka të bëjë me temën zgjedhje që Allahu e begaton, pjesa e dytë. Vëllezër të dashur, para muajit të Ramazanit ne ishim në vazhdën e hutbeve në lidhje mbi kapitullin e martesës. Dhe ne sqaruam rëndësinë, rolin, vlerën, mirësitë, dobitë, pastaj çështjen e Zotit për rëndësinë e martesës. Pastaj sqaruam në hutben tjetër edhe se si duhet të zgjidhet një burr, apo këshilluam vajzat, çfarë duhet kenë parasysh kur ta zgjedhim partnerin e jetës me të cilin do të jetojnë. Dërsa sot do të shohim inshallah taala se çfarë duhet të shohin meshkujt tek një vajzë kur ata e duan atë për martesë. Këtë çështje më së miri e sqaron pejgamberi alayhi salam ku thot: "Tunkahul mar'atu li arba'a." Martonja atë vajzë e cila i posedon 4 cilësi. Li maliha, për pasurinë e saj, li hasabiha, familjen e saj, jamaliha, bukurinë e saj, walidiniha dhe fetarin e saj. Fadhfar bidhati din taribat yadak, kapu thot për fetaren të lumshin duart. Pra, pejgamberi alayhi salatu wassalam na mëson apo i mëson më konkretisht të rit kur të martohen, çështja e parë le të shohin pasurinë e saj. Nëse është e pasur, padyshim që jeta bëhet edhe më e lehtë. Por në asnjë mënyrë nuk duhet të jetë pasuria çështja esenciale për zgjedhjen e gruas. Po duhet të jetë pjesë, nëse është shumë mirë, ama ajo duhet të jetë rendi apo çështja e parë. Pse? Sepse Allahu xhalleshanu është ai i cili i jep pasuri dhe merr. Sidomos, Allahu garanton shtim të pasurisë kur 2 të ri martohen. Pastaj pejgamberi selam i këshillon ta shohin edhe çështjen familjare. Pse? Sepse ndikon në të çështja e gjenit, familjes, trashëgimisë, po ashtu edhe edukimi i saj. E pastaj nesër ajo do të ndikojë edhe në jetën tonë të përditshme. Nëse ka familje të mirë, ajo është ndikuar sigurisht dhe inshallah do të jetë edhe jeta bashkëshortore më e mirë. Çështja e tretë ishte bukuria e saj. Pra, ka ndodhur kur pejgamberi alayhis salam është feju njëri dhe ka pyet pejgamberin, a e pa e? Thot, jo, ju besova njerëzit, më thanë shumë e mirë. Ja tha, shko shife mrapa, tha, martohe. Kështu i tha sahabit. Mirë po, mos tjetë bukuria
çështja vendimtare për ta marrë unë gruan e jetës time. Ajo le të jetë pjesë, ama jo vendimtare. Jo vendimtare. Sepse nëse është vendimtare, atëherë kemi bë zgjedhjen jo të duhur. Pra, të shifet bukuri e cila të tërheq dhe ti të tërheqesh asaj. Bukuri mrenda normales, se asnjës jemi të pikur nga qielli, siç thot populli. Asun, po as ti mos e shif të jetë e pikur nga qielli, por le të jetë brenda kufive të cilat ti, si njeri, si personi dëshiron, ti ketë partneri dhe ti le të jenë brenda kufive dhe mos të jetë bukuria vendimtare. Çështja e katërt thot fetaria dhe thot kapu për fetaren të lumshin duar. Dhe ky parim duhet të jetë ai vendimtari. Krejt duhet i shohim, por ajo mbi të cilën do të vendosim do të jetë fetaria. Pse? Se fetaria, edhe nëse i ka mamangë tjerat, din të i kombinoj edhe të ta bëj jetën të lumtur, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, ajo ty dhe ty asaj. Lusë Allahun xheleshanu me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, ti martoj të rinjt tonë dhe të rejat tona dhe t'ju jep atyre martesë të suksesshme, ndërse të martuarve e lusim Allahun t'ju jep dashuri, mëshirë, begati dhe çdo mirësi në jetën e tyre familjare. Amin. Aqulu qouli hadha, astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu wa tubu ilayh, innahu huwa at-tawwabur rahim.